Policia e shtetit do të ristrukturohet. Lajmin e bëri publik nga vlorave të kryeministri Edi Rama. Si që duket në përshpejtimin e kësaj nisme, kanë ndikuar edhe ngjarjet e rënda të fundit të rrugëve të Shqipërisë, ku për shkak të aksidenteve rrugore, si dhe ngjarjeve tragjike si ajo e mbrëmjes së shtunës në Velipoj, kanë humbur jetën disa qytetarë. Kam thirrur ministrin e Brendshëm edhe disa drejtues të kryesorë policisë për të mos humbur kohë për të lançuar sa më shpejt një fazë të re të ristrukturimit që është përgatitur, por që për arsye të mirë kuptueshme është momenti që të përshpejtohet me disa javë dhe të mos presim fundin e verës. Deklaratat kryeministri Rama i bëri pas mbledhjes së asamblesë së DEKës së Partisë Socialiste të Vlorës. Ai nuk kursejo shigjetimet ndaj kryetarit të bashkisë Dritan Leli, edhe pse nuk e përmendi drejt për drejt me emër. Është shumë e rëndësishme që ne të vazhdojmë intensivisht punën këtu në Vlorë dhe në të gjithë qarkun, si dhe në të gjithë Shqipërinë gjanëm, por këtu kemi shumë sfida që lidhen me projekte të mëdha, por që lidhen edhe me administrimin e vogël. Dhe përse përket administrimit vogël, unë jam realisht i shqetësuar, jo vetëm për Vlorën, po në tërsi për bashkitë që kanë detyrime ekstra dhe që janë të lidhura me industrinë e turizmit. Në mbledhjen e asamblesë së DEKës Socialiste të Vlorës u zhvillua edhe analiza e zgjedhjeve të 25 prillit. Rama tha se zgjodhi të marrë mandatin e deputetit në Durrës për t'i kushtuar vëmendje të veçantë këtij qarku, por kjo nuk do thotë sipas tij se do të shkëpuz vëmendjen nga Vlora.